Ми дорогонені текст, фотографії, ось відео, ми п'ють сюжерімет, а по дешесіме та ювоя. Këtë video e shpërndau në rjetët sociale, këtë lajmërim e hudhi në gazeta. Kandidati Aleancës Kosova e Re për kryetar të Prishtinës, Selim Pacolli, nisi një aksion parazgjedhor duke u kërkuar banorve të kryeqytetit t'i drejtohen direkt përmes një numri në Viber. E në shtabin e ti zgjedhur në AKR, thonë se kjo u bë që sugjerimet e qytetarve të përfshihen në plan program. Ne mendojmë se për të më qenë sa më suksesshëm, dhe të jemi sa më afër qytetarit, ne kemi nduar këtë model ta bëjmë për arsye sepse nga qytetari do marrim mesazhe të ndryshme mbas kërkesave të qytetarëve, ne do ta bëjmë edhe programin dhe do ta shpalosim para qytetarëve të Prishtinës. Një ide e tillë nga shefi i këtij shtabi thuhet të mos jetë marrë askund, por ka qenë origjinale stafit aty. Është shpikur nga shtabi. Dhe që në ditën e parë që u bë publik numri, Mehmeti deklaron të kenë marrë me mira mesazhe. Me ka habitur fakti se sot kemi pranuar mbi 7000 mesazhe, pe se ka filluar fushata, dhe qytetarët me padurim e kanë pritur që së të pak të jenë pjesë e qeverisë në këtë formë. Do thotë ka pas një sukses të jashtëzakonshëm që ne nuk kemi pritur. Por vetë Pacolli në një postim në Facebook rreth orës 5 të pasdites dha një shifër shumë më të vogël se kjo. Bile publikoi edhe mesazhe qesharake si puna e këtij. Këtë aromë e nimë që të më dhe... Ndërsa, disa artist i u ankuan për infrastrukturë. Më marrë me pikave me vetë të dhe me pa për shumë se qëfar aromë e djenë. Pacolli është në garë për të parin e krye qytetit, ndërsa është në konkurencë me Shpendametin e vetë vendosjes, Arbana Brashin e LDK-s, Lirak Qelajn e PDK-s, Arbër Vlahiun e AK-s dhe Shyqre Bytysin e Nismës.